Të bekuara. Falemderit o Zot për gjithë ata që janë pronar të shtëpive. Bekoj Perëndi edhe jepi jetë gjatë. Jetë gjatë o Zot. Jetë gjatë që të shijojnë o Perëndi, që të shijojnë bekimet që ti ke dhënë. Falemderit o Perëndi për gjithë ata që janë qira marrë. Unë lutem Perëndi që ti do t'i bekosh që të kenë shtëpitë e tyre. Bekoj o Perëndi që të kenë shtëpitë e tyre. Bekoj me shëndet të plot. Bekoj Perëndi edhe jepi shtëpitë të bekuara. Bekoj o Perëndi edhe plotësoja dëshirat e zemrave. Në emrin tënd Jezus lutem, në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Lutem Perëndi për gjithë shtëpia tona sot, bëj që të shiten Perëndi. Dhe të gjithdo që të marrë të të jenë të bekuar në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi i dashur, falenderoj për punën tona. Falenderoj për mbretërinë tënde sot. Se pari ne kërkojmë mbretërinë tënde sot. Gjitha gjërat e tjera sot ti na i ke dhënë dhe do të na japësh tek. Falenderoj që je i gjallë, falenderoj që je dakuz. Falenderoj Perëndi fyre çdo lloj frymë frike. Çdo lloj frymë frike që nuk vjen prej teje, le të thyet në emrin e Jezus Krishtit. Le të zhduket në emrin e Jezus Krishtit. Qëngje dhe luan, ullur për mbi kron, malet lëndroj, dede të këmdojnë, ty o Zotin. Ushër si ti, qëngje dhe luan, i ullur për mbi fron. Malet lëndroj, dete të këndon, ty o Zotin, ty o Zotin. Lëndroj në Adonaj, lëndroj në Adonaj, lëndroj, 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 o Zot, e të dua me gjithë zemër. Të dua me gjithë shpirë, të dua me gjithë forcën tonë, të dua më sot, të dua më Perëndi, të dua më Perëndi, të dua, të dua, të dua, të dua. Faleminderit o Perëndi për këtë dashuri. Më së pari, duajen i Zotin tuaj, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë forcën tuaj, me gjithë jetën tuaj, me gjithë shka që kemi Zot, me ta adhurojmë, falenderojmë, të nderojmë sot. Faleminderit o Perëndi për gjakun tënd. Faleminderit o Perëndi për gjithë familjarët tanë sot. Faleminderit o Perëndi për gjithë ata që janë pronar të shtëpive. Faleminderit o Perëndi. Lutem Perëndi për gjithë ata që janë duke jetuar në tenda, e sidomos që janë fëmijët e tu Perëndi. Siguro o Perëndi, siguro për ta sot. Perëndi të gjithë ata që kanë probleme në çift, të gjithë ata që kanë probleme familjare, të gjithë ata që kanë probleme shëndetësore Perëndi, të lutem, dërgoje prezencën tënde, ndryshoj situatat, sepse ti e Perëndia që ndryshon.
Faleminderit o Perëndi që ti je pasuria jonë më e madhe. Faleminderit që ti je gëzimi, ti je shkëlqimi, ti je drita, ti je alfa, omega, fillimi, mbarimi. Faleminderit Zot që ti do të vish. Faleminderit Zot që ti ke ardhur në zemrat tona, në jetën tona, në familjarët tan. Faleminderit o Perëndi. Bekoj o Zot edhe këtë kohë të fundit të këtij viti 2021. Bekoje Zot, bekoje Perëndi, bekoje Zot të gjithë familjarët tanë, të gjithë të afërmit tanë, Zot. Le të hym Zot edhe në vitin tjetër me gëzim, me paqe, me dashuri. Le të jemi duke e përfunduar shumë mirë këtë vitin, Zot. Le të jemi duke marrë këto bekime dhe mbrekulli prej fronit tënë, Perëndi. Ne të duam Zot, të duam o Zot, o forca jonë, o kështjella jonë. O i bukur jonë, faleminderit Zot që ti je i bukur, ti je i mbrekullueshëm, ti je i mirë, ti je besnik, faleminderit o Perëndi, ty të shoh lavdia dhe nderi, sot faleminderit për gjithë ata Zot që janë në teren, për gjithë ata Zot që ti i ke çuar që të ndajnë fjallën tënde, Zot lutem për punët tona, Zot na bëj që të ndajnë fjallët tona, na bëj Zot që të ndajnë fjallën tënde, me fjalët tona, Zot, le të prekim zemrat e tyre. Perëndi, na jep guxim që të shpallim të vërtetën. Na jep forcë për të shpallur të vërtetën. Zot, ti i njeh fjalët, o Zot. Ti i njeh fjalët akoma pa qenë në gojën tonë. Ti i di, Perëndi. Lutem na shenjë të ro. Bëj, Zot, që të pendohen të gjithë ata, Zot. Edhe të shikojnë që janë mëkatarë. Bëj, Zot, që t'i japim dashurinë tënde. Na jep urtësi, Zot, se si të lutemi, si të sillemi, si të veprojmë. Faleminderit Perëndi për gjithë secilin, Zot. Faleminderit për gjithë secilin që është mbledhur për të dëgjuar prej teja. Zot, vajosjen tënde dhe mbrekullitë tua, Zot. Mbrekullitë tua. Faleminderit Zot që ti na lan me gjakun tënd. Faleminderit që ti na vesh. Faleminderit Zot për gjithë secilin, Zot, që është lutur veçanërisht për mua, Zot, unë dua të të falenderoj dhe ktheja 7 fish bekime në jetën e saj, në jetën e tyre, Zot. Edhe Zot, faleminderit Zot, që ashtu siç më tregove ti, Zot, që të gjithë po thoshin hej, na fal që të kemi mbajtur emrin shënim, po i kemi krisur dhe e kemi hedhur. Ndaj Perëndi, unë e di që për bijtë tu, Zot, nuk ka asnjë dënim. Zot, faleminderit që ne jemi bebja e syrit, faleminderit që ti na mbron. Faleminderit që ti kujdesesh në çdo detaj për ne, Zot. Lutem bekoje zemrën tonë, bekoje trurin tonë, bekoje mendimet tona, o Zot, bekoje jetën tonë, bekoje punën tona, bekoje qeveritarët, Zot. Bekoje ministra, kryeministra, këshilltar, bekoje Perëndi. Bekoje Perëndi, bekoje dhe bëj që të kenë po të miratojnë politika të mira për shtetin shqiptar. Bekoje martesat tona, Zot, lajme gjakun tënë. Bëj Zot që të gëzojmë dhe të kënaqemi, Zot, në prezencën tënde dhe në prezencën e njëri tjetrit. Faleminderit për dashurinë. Faleminderit për dashurinë, Zot. Faleminderit për dhuratat e mira dhe të përsosura që zbresin prej teje. Në emrin tënd un lutem dhe ti o Shpirti Shenjtë, dhe ne të gjithë themi amen. Amen. Qaku Jezus Krishtit. Perëndi dashur, lutemi për mbesën e bona yllit. Zot, e lutem pastroje me gjakun e Jezus Krishtit çdo që lis të mbesës së bonës. Edhe çdo kush do të lutet për nipa, për mbesa, Perëndi dashur, të lutem ti ndërhy. Ndërhy Perëndi ti me gjakun tëm të shenjtë, sepse ti je i shenjtë, i shenjtë, i shenjtë. Faleminderit o Perëndi që ti je i mirë, i mirë, i mirë dhe mirësia jote vazhdon për jetë të jetëve. Faleminderit Zotit. Të bekuar mirë mëngjesi, si jeni, a jeni mirë, si keni fjetur, a keni fjetur mirë. Unë u kënaqa dje duke të dëgjuar Alketën, edhe faleminderit Zotit për çdo fjalë edhe inkurajim, faleminderit Zotit që është kaq i mirë edhe mora guximin, duke ja shpërndar shumë vetave. Pastore Alketa Auer, lavdia i qoftë Zotit. Edhe një vajzë ku më shkruan që Kenta, kjo është ajo gruaja që ka dalë dhe ka bërë kështu skandale, ka bërë kështu në rrugë, ka ndarë për Zotin, është lutur që të shërohen. Edhe unë, në fillim fare, isha gati të shkruaja. Pastaj thash, op,
tërhiqu genta, merë kohën, pastaj përgjigjë, e çfarë bëra. Një të marë edhe i fshida ato mesajët, edhe thash, okej, ku është Alketa? O, pa një të hapur Facebookun, edhe e hapa, e bekova, e dëgjova, u kënaqa. Edhe thash, Lavdia i qovë Zotit, e shef, të gjithë thash më e njojnë, edhe Lavdia i qovë Zotit. Unë lutem për ekstra mbrojtje dhe vajosje edhe që të përdoret akoma më shumë, sepse Perëndia është i mirë edhe është besnik. Dhe Perëndia, atë që thotë që do e bëj, askur kush nuk mundet, po, mirë për njerëzit, sepse njerëzit vënë epitete të ndryshme, por Perëndia është ai që na mban. Lavdia i qof Zotit. Gjithashtu gjithë natën kam qenë në lutje. Nuk e di kush ka pasur nevojë, po i kam marrë me radhë. Dik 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 dik. U çova një herë në orën 12. Në orën 11 rash, u çova në orën 12, u çova në orën 2, u çova në orën 4, u çova në orën 6 e thash, "Okej, tani do kaloj kohë me Zotin." Kështu që Perëndi lutem për gjithë ata Zot që kanë pasur një natë të vështirë. Perëndi, faleminderit o Perëndi për dhuntitë e lutjes. Sot lutem o Perëndi që paqja jote. Tashmë drita doli edhe errësira nuk ka më vend. Ndaj në emrin e Jezus Krishtit për çdo problem, për çdo njeri o Perëndi, që çdo njeri që ti e ke sjellë në mendjen time, në zemrën time, në lutjet e mia sot, të lutem. I jepi paqe dhe qetësi. Në emrin tënd, Jezus, në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Lavdia i qof Zotit. Lavdia i qof Zotit për jetë të jetëve. Edhe ashtu siç më ka dalë gjumi sot në mëngjes, faleminderit Zotit, isha duke kaluar kohë me Zotin edhe duke lexuar disa gjëra shumë të bukura. Sa e bukur që është Bibla, libri më i bukur që kam lexuar në gjithë jetën time. Edhe që ja sugjeroj të gjithëve që të lexojnë këtë libër. Është kaq i bukur, kaq i jetë ndryshues. Sa nuk e di, dikush në punë më pyeti që, "Hey, un kam shumë dëshirë që të lexoj Biblën, a është i bukur?" Edhe un, është i mrekullueshëm. Perëndi, të gjithë ata që kanë nevojë për lutje, të gjithë ata që kanë nevojë o Perëndi, të lutem, përgjigju ty. Përgjigju o Perëndi ti, sepse ti je Perëndia që dëgjon dhe përgjigjesh. Edhe ndërkohë që isha duke ndarë se si unë kam njohur Jezus Krishtin edhe në punën time, me lavdi Zotit, Zoti më kujtovi se sa pyetje unë i kam pasur në fillim. Sa pyetje. Okej, a jeti Zoti që ekziston, a jeti Zoti vërtet? Edhe ai ishte një muaj që unë isha duke agjëruar edhe duke kërkuar një Zot që ishte Zoti vërtet. Edhe thoja, me qënë se ti e Zoti gjithë pushtetshëm, nuk të duhet askur kush që ti ta tregosh vetëm. Ti mundesh ta tregosh vetëm. Kështu që nuk duhet asnjë njeri që të më flasë edhe të më mbushi mendjen edhe të më imponoj. Jo. Tua që ti vetëm më shfaqesh. Edhe un po të kërkoj me gjithë zemër. Kështu që un dua që ti të më shfaqesh, edhe un dua, meqense ti je i gjithë pushtetshëm, se ti je Zot, kështu që un dua që ti të më shfaqesh. Edhe un po të kërkoj me gjithë zemër. Edhe akoma pa kaluar 2 ditë. Ishte një vajzë që tha, un dua të flasta, por në fakt nuk jam un. Por është ai Perëndia që ti e ke kërkuar me gjithë zemër. Kështu që kërkojeni Perëndin me gjithë zemër. Të gjitha pyetjet që keni. Ti kur thosha, "Okej, çfarë dua unë? Dua këtë." Edhe Perëndia i plotësoi, "Okej, çfarë do një njeri? Çfarë do ti?" Dikush tha, "Dua të bëhem i pasur." Edhe thash, "Okej, a është kjo nga Perëndia? A është kjo një fjalë?" Pastaj dhe gjoni se çfarë thot fjala e Perëndis. Biri im, bija ime, ha mjalt, sepse është i mirë. Një hual mjalti do të jetë i ëmbël për shijen tënde. Kështu do të jetë njohja e diturisë për shpirtin tënd. Kështu ishte njohja ime me Perëndin. Kështu ishte njohja ime me fjalën e Perëndis.
Në rast se e gjen, do të kesh një të ardhme edhe shpresa jote nuk do të shkatërohet. Në rast se e gjen, në rast se keni gjetur Perëndin, shtrëngojeni si gjën më të shtrenjtë që keni, shtrëngojeni si gjën më të bukur që keni, çmojeni si gjën më të vyer. Bari thahet, lulja vyshket, por fjala e Perëndis qëndron për jetë të jetëve. Fjala e Perëndis qëndron për jetë të jetëve. Perëndia mund t'ju plotësojë gjitha dëshirat e zemrës, mund t'ju bëjë të pasur, mund t'ju bëjë të zgjuar, mund t'ju bëjë të urtë, por Perëndia nuk do asnjë gjë nga këto. Por do më së pari që ju të jeni me të. Ju ta kërkoni me gjithë zemër, edhe ai do ju shfaqet. Edhe ai është shfaqur, ai është besnik. Biri him a mjalt, sepse është i mirë, një hual mjalti, do t'i jeti ëmbël për shijen tënde, do t'i jeti ëmbël për shpirtin tënd. E dini çfarë? Këto ditët e fundit kam pasur gjithë stres në fakt edhe tek puna, edhe lavdia e qofë Zotit që kemi një Zot që di ai se si të menaxhojmë edhe si të na japi vetë kontrol, si të na japi durim. Edhe kur e shikoj se si po menaxhoj gjërat, them lavdia e qofë Zotit, hej, nuk jam si qisha. Lavdia e qofë Zotit, të gjithë jemi në proces, nuk jam si qisha. Lavdia e qofë Zotit, edhe çfarë bëj, pasi isha kaq e stresuar, kaq e mbushur, një të marr telefonin edhe një të marr një mësim që do të bëmin nga Bibla ditën e martë, edhe dal jashtë edhe isha duke lexuar, edhe në çast siç isha kështu zjarr, në çast fillova duke u qetësuar, në çast fillova edhe disë më duk tamam më duk si kur kisha firë një cigare me Perëndin, duke u qetësuar në aspektin pozitiv. Kisha firë një cigare që ishte duke më ullur atë, duke më shtensionuar edhe duke më qetësuar totalisht me Perëndin. Mirëmëngjesi të gjithë ju që u zgjua tani, mirëmëngjesi motër Elisabeta, mirëmëngjesi motër Sherife, mirëmëngjesi Jonida, mirëmëngjesi Flora, Irma, Bia e Perëndis, Jonida, Baboqi, Miranda, Vla Groni, Dilore, Vitore, Teuta, të gjithë mirëmëngjesi. Zotit t'ju bekoj shumë. Zotit t'ju bekoj me thas, me shumicë. Keni parasysh kur shkoni edhe blini gjërat me shumica, e i merrni gjërat me shumicë. Edhe Zotit t'ju bekoj me shumicë. Një banket shtrohet për të dërfryer dhe vera i jep gaz jetës, por paraja i përgjigjet çdo nevojtari. Kjo është nga Predikusit 10, vargu 19. Një banket shtrohet për të dërfryer dhe vera i jep gaz jetës, por paraja i përgjigjet çdo nevojë. Paraja i përgjigjet çdo nevojë. Me Perëndi i dashur, edhe një herë Perëndi, sjell të gjitha ata Zot që janë pronar të shtëpive. Të lutem, i jepi bollëkun edhe bekimet e tua që të shijojnë Zot ato bekime që ti ke dhënë. Të gjitha ata Zot që kanë shtëpia, të gjitha ata Perëndi, të lutem, të gjitha ata që janë në proces ose duan të shesin shtëpiat, të lutem, i jepi ti bekimet e tua, i jepi ti pasurit e tua. Perëndi i dashur, faleminderit o Perëndi që pasuria jonë më e madhe jetë ti, Zot. Faleminderit, Zot, ne më së pari kërkojmë mbretërinë tënde. Edhe gjitha gjërat e tjera, Zot, ti na i ke dhënë dhe do të na japësh shtesë. Por Perëndi i dashur, faleminderit o Zot për faleminderit Zot që ti na i ke hapur sytë edhe në këtë aspekt. Sepse çdo gjë që ti e ke bërë Zot, ti e ke bërë për bijt e tu. Ti e ke bërë Zot për të na i dhënë ne Zot. Na i Perëndi, ty të qof lavdia dhe nderi për jetë të jetëza. Kam një orë shumë njerëz në jetën time, lavdi Zotit,
Disa nga ata qëllimin e kanë të jenë të pasur. Disa nga ata qëllimin e kanë të jenë të famshëm. Disa nga ata qëllimin e kanë të shërbejnë Perëndisë. Disa nga ata qëllim kanë që më së pari të kërkojnë mbretërinë e Perëndisë. Por disa nga ata që i kam njohur që qëllimi i tyre ka qenë që të jenë të pasur, në fillim fare me thënë të drejtën i kam gjykuar. Edhe kam thënë, wow, çfarë janë duke kërkuar këta, kotësi e kotësis. Por në fakt, kur kam lexuar më pas, që nga predikusit thot paraja i përgjigjet çdo nevojtari, kam thënë, okej, kjo është në Bibël, edhe unë dua ta kërkoj. Dua ta kërkoj në emrin e Jezus Krishtit. Dua ta kërkoj në emrin e Jezus Krishtit. Paraja gjithashtu të jep edhe një farë lirie. Por, lirinë se si ta jep Zoti, nuk mund ta japi as kurkush. Gjithashtu në një bisedë që kam bërë me një motër, edhe kam thënë, edi, edhe si kur t'isha multimilionera, jam, lavdi Zotit, por edhe si kur t'isha multimilionera, nuk do t'a blinja kur një çantë 700 euro. 800 euro. Edhe ajo tha, pse jo tha? Edhe dikuj duhet i flasi këtyre që i blejnë çantat edhe 700 euro, edhe 1 milion euro. Ti kush duhet i flasi? Dhe thash, po, vërtet, Perëndia ka bërë ka shumë mrekulli në jetën tona. Kështu që Perëndia të na japi gjithë shka që a i do, që është nga prezenca e ti. Pse jo? Por gjithashtu, predikusit 50 thot, kush është i dhënë pas paras, nuk ngopet kur me para. Dhe kush dëshiron pasurit, nxjerr përfitime prej tyre. Edhe kjo është kotësi. Ne të bekojmë, gjithi bekojmë ata që janë duke ikur për në punë. Wow, sa shpejt që ikën koha, po, 7:24, këj mëngjesi, fluturon. Perëndi, falemderit për punët e bekuara që na i ke dhënë. Falemderit për kolegët e bekuara që na i ke dhënë. Falemderit për shefat e bekuara që na i ke dhënë. Falemderit, o Perëndi, ne i bekojmë, i falim, edhe Zot sili në mbretërinë tënde. Sili në mbretërinë tënde. Hape gojën tonë, Zot. Bëj, Zot, që silja jonë të shkëlqej aq shumë, Zot, sa të mos i bëjnë ballë dritës. Po të thonë, më po, qa keni ju një gjënë ndryshe? Na je purtësi se si të flasim, na je purtësi se si të silemi, na je purtësi, Zot, se si të kërkojmë mbretërinë tënde. Edhe, Zot, neve duam të kemi para, Zot, por zemra jonë duam që më së pari të jetë e lidhur me ty, Perëndi. Sepse, Zot, nuk duam që të jemi të dhënë pas paras. Sepse ai që është i dhënë pas paras nuk ngopet kur me para. Dhe kush dëshiron pasurit, nxjerr përfitime prej tyre. Edhe kjo është kotësi. Ndaj Perëndi, më së pari ne do Zot duam urtësinë dhe zgjuarsinë që më së pari ne të kërkojmë ty. Edhe gjitha gjërat e tjera, Zot, ti na i ke dhënë shtesë. Po gjithashtu, Perëndi, ti na ke treguar që sa i ëmbël është gjumi i gjithë punëtorve. Edhe kur ha pak ose shumë, por velitja e të pasurit nuk e lej atë të flej. Edi, Babim gjithmonë kishte një shprehje dhe thoshte që, edi çfarë thoshte? Nuk dua të jem as i pasur, as i varfër, po dua që të jem në atë mesin, thoshte. Edhe thoshte dua që kur të shtrihem të kem një gjumë të ëmbël. Edhe kuptoj, sepse të gjitha ata në fakt që kanë kaq shumë pushtet, kanë kaq shumë para, nuk e di se si është gjumi i tyre, por kam njohur kaq shumë njerëz që marrin kështu receta, marrin receta për të fjetur gjum ose përdorin lëndë narkotike, vetëm për të qetësuar, sepse kanë shumë presion, edhe është normale. Po lavdia i qof Zotit që gjumi i gjon është i ëmbël. Te predikusit 5:12 thuhet që i ëmbël është gjumi i punëtorve, qoftë edhe kur ha pak ose shumë, por velitja e të pasurit nuk e le atë të flejë. Faleminderit Perëndis. Të t'ju lexoj përsëri te predikusit. Predikusit 2. Unë thash në zemrën time, eja tani,
dua të vë në provë me gëzim dhe ti do të gëzosh ëndjen, por ja, edhe kjo është kotësi. Për të qeshurën kam thënë, është një marëzi, dhe për gëzimin, kujt i shërben? Kërkova në zemrën time si ta knaqë trupin time verë, duke nxitur njëkohësisht zemrën time drejt diturisë dhe t'i qepet marëzisë, derisa të shoh cila është e mira që bijtë e njerëzve do të duhen të bënin nën qiej, tërë ditët e jetës së tyre. Kështu kërkova punime të mëdha për vete, ndërtova shtëpi, mbolla vreshtë, bëra kopshte dhe pashe, duke mbjell drurë frytore të çdo lloj. Ndërova pellgje për ujë, në të cilën mund të vadis pyllin që të rriten drurët. Bleva shërbëtor dhe shërbëtore dhe u bëra me shërbëtor. Të linde në shtëpi, pata pasuritë më dha me kope, baktisht, trasha të imta, më tepër se ato kanë qënë para meje në Jeruzalem. Grumbullova për vete argjënt, arë dhe pasuritë mbretërve dhe të krahinave. Gjeta këngëtare dhe këngëtare, kënaqësit e bijve të njerëzve dhe vegla muzikore të çdo lloji. Kështu u bëra i madh dhe u begatova më tepër se ata që kishin qenë para meje në Jeruzalem. Edhe dituria më mbeti mua. Tër ato që syri im dëshironin, nuk ja mohova atyre, nuk i refuzova zemrësime as një qef, sepse zemra ime kënaqej me çdo punë time. Dhe ky ka qenë shpërblimi për çdo punë të bërë nga unë. Pastaj u ktheva të shikoja, dëgjojeni. Pastaj u ktheva të shikoja tër veprat që kisha bërë, duart e mia dhe mundin tim për t'i kryer dhe ja. Të gjitha ishin kotësi dhe një kërkim për të kapur herën. Të gjitha ishin kotësi edhe një kërkim për të kapur herën. Nuk ishte as një përfitim në ndjell. Faleminderit Zotit për 36 veta nga ju që jeni duke dëgjuar jetë. Ju jeni duke dëgjuar fjalë jete. Jeni duke dëgjuar një Zot që është i gjallë, një Zot që jep jetë edhe jetë me bollëk. Një Zot që thot, hej, ka pasur njerëz që kanë të gjitha këto. Ka pasur njerëz që kanë 500 shërbëtor. Ka pasur njerëz që kanë kaq shumë njerëz afër, po ndjen të vetëm. Ka pasur njerëz edhe ka akoma në ditët e sotme fatkeqësisht. Edhe të gjitha këto i quajnë kotësi të kotësisë. Por njohja e Zotit Jezus Krisht është ai që e mbush boshllëkun e zemrës suaj. Haleluja. Edhe thuaj sot këtë mëngjes, faleminderit Perëndis që ti e ke mbushur boshllëkun e zemrës sime. Faleminderit Perëndi që ti je ai që e mbush boshllëkun e zemrës sime. Perëndi, kërkova të gjitha këto. Të gjitha këto. Edhe ti përsëri më tregove që ishte kotësi e kotësis. Dëgjoni tani. Edhe kjo është lutja ime, edhe shpresoj që ti edhe lutja juaj. Faleminderit Zotit që jemi me vullnet të lirë, po kjo është lutja ime. Prandaj po ju them, Mateu 6:25-34, nëse s'mbani mend ato gjërat që fola deri tani, mbajeni mend të. Mateu 6:25-34. Hapini veshët, bëjni katër, dëgjojeni me vëmendje. Prandaj po ju them, hej, po ju them, mos u shqetësoni për jetën tuaj. E thot Zoti, fakt e thot Zoti, mos u shqetësoni për jetën tuaj, se çfarë do hani, çfarë do pini, edhe çfarë do të vishni, a nuk vlen jeta juaj më shumë se sa ushqimi dhe trupi më shumë se sa veshja? Shikoni zogjtë e qellit, ata as mbjellin, as korin, as mbledhin, e me gjitha të, aty në qëllor i ushqen. A vleni ju më shumë, kush nga ju me gjithë për kujdesjen për veten, do të mund të zgjas qofte dhe pak jetën e vetë.
Dikur sot e di në 2023-in, unë do t'a ble atë hotelin, edhe unë do t'a kem këtë avionin tim privat, edhe unë do t'a kem këtë anijen tim e private. Thashon urdhro, në 2023-in, wow, i thashon, ku e dim ne? Ne vëthemi në dashtë zoti e në paqim jetë. Në dashtë zoti edhe në paqim jetë. Ku e di unë? Unë se di asë të nesmen. Por, them zot falemderi për ditë në sotme. Falemderi që jam e gjallë edhe kam jetuar ka që gjallë. Edhe tamam, ashtu si shta predikusit, nuk i kam lënë asë një qefë. Zemrës time, jetës time, edhe di, se si do që të vi jeta, unë jam e ngopur. Jam e ngopur, sepse sot i ka bërë që të jem në situata, në udhëtime, në njerës të ndryshëm, në grumbullat të ndryshme, edhe falemderit Zotit, që Zotit më ka mësuar se si të jem unë, të jem vetë vetja. Nëse mund të jem, pak më duhet, pak më nga dalë, edhe të marrë kohën për të bërë gjërat, kjo është karakteri im, qëfar të bëj, qa të bëj, këshu ma ka dhënë Zotit, këshu që do, zdo do më durosh, të më durosh nëse i nxjerr fjalët me pak, qetësi se ta të tjerët, këshu jam unë. Nëse më duhet më shumë kohë, nëse ty të duhet gjysëmore kohë për t'i bërë punët e shtëpisë, mua më duhet një orë, e rëndësishme është i përfundova. Qa problemi ka? Vllaim gjithmonë thotë, po nuk e kuptoj, si e ka qetësi, si i merr gjërat edhe enët me kaq qetësi, po lëviz o gosh, lëviz. Them unë, ç'të them or vlla, duro, ç'të them, do t'hash buk. S'ke qa bon, të më durosh, ose më thuaj një orë para, më merë në telefon, edhe thuaj dua të vita habuk, edhe unë të ashtroj, me dashuri, me pashen e perëndis, qa problemi ke, kjo jam unë më, këshu më ka për Zotit, thëj Zotit, do shtë më ndryshon, ti vetës më ndryshon do, vetëm e vetëm asëron, e thot, sile këto, sile bukën ta njësit më hatë, a nuk vleni ju më shumë, kush nga ju, me gjithë për kujdesjen për veten, do të mund të zgjat, qoftë edhe pak, jetën e vetë. Në emrin e Jezus Krishtit, lutem për gjithë ju që jeni me qëra, Perëndia të tregoj mrekullinë e radhës, edhe ju të bëheni me shtëpi. Sa e sa shumë veta në fakt, kur vija në punë të reja dhe bëmin trajnime, edhe Mbi 20 veta, dëshira e tyre ishte që të kishin shtëpinë e tyre. Edhe unë me veten time, thosha, kaq pak që nga jeta, po, qarë objektiva kam vendosur kështu? Thoshte ai, okej, tani do flasim kush janë objektivat që ju keni vendosur në jetën tuaj. Edhe ata thoshin, okej, të kemi një shtëpi këtu në Tiranë. Edhe unë, wow, kem një shtëpi, edhe unë thosha, okej, unë dua të kem një ferm të madhe, edhe dua të kem, nga ana, edin, isha duke folur që nga ana fizike, se qatë të thoja, do ndaj unë gjithin asë një nga ata, do më kuptonte, që që thosh, shtëpi, unë kam e bollok, një 7-8, që kam e bollok, qatë të kërkoj, edhe thosha, edhe gjithë, qatë dishe? Thosha unë po, dua një ferm të madhe, dua i ca kuaj, edhe di kushdo që të vi, të ke një pis me kuaj, të ke gjërat të ndryshme, këtu edhe 5 viteve para, për se tani kam ndryshuar. Po, për veshjet, për se shqetësoni, shikoni si rriten zambakët e fushave, ata as nuk lodhen, as nuk endin, por unë po ju them, se as vetë Solomoni në gjithë madhështinë e tij nuk ishte veshur si ndonjë prej tyre. Nëse Perëndia vesh kështu bajnë e fushës që sot është, edhe nesër hidhet në furrë, a nuk do të kujdeset shumë më tepër për ju, o besim pak? O Perëndi, të lutem na bëj besim plot. Na bëj Perëndi që të mos shqetësohemi për të adhurojmë çdo gjë ty Perëndi. Mos u shqetësoni pra, e mos toni çfarë do ham edhe çfarë do pim, apo me se do vishemi. Janë paganët, ata që i kërkojnë të gjitha këto gjëra. Ndërsa ati juaj qellor, e di se ju keni nevojë
për të gjitha këto. Kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndis. Mbretërinë e Perëndis e drejtësinë e ti. Dhe ai do t'ju japi edhe ato gjëra. Prandaj mos u shqetësoni për të nesërme. E nesmja ka shqetësimin e vet. Çdo ditë i mjafton pikëllimi i vet. Perëndi dashur, të lutem na falo Perëndi, ndonjëherë jemi shqetësuar edhe për të pasnesërmen, edhe pasnesëmja nuk ka ardhur akoma. Ndaj faleminderit Perëndi që ti na mëson me fjalën tënde dhe mësimi i madh edhe për mua Zot, që çdo ditë i mjafton pikëllimi vet. Perëndi, faleminderit Zot që ti ke plane të mirës dhe jo së keqes për të na dhënë një të ardhmë dhe një shpresë. Edhe ashtu si shtot edhe fjala jote Perëndi, që e ardhmja jon nuk do të shkatrohet. Por gjithashtu tek Jeremia 45:5 thuhet, dhe ti kërkon gjëra të mëdha për veten, mos i kërko. Sepse ja, unë do të të sjell fatkeqësi mbi çdo mish, thot Zoti, por ty do të të jap jetën tënde si pre në tërë vendet ku do të shkosh. Kështu që kur mos qoftë që kjo të jetë për neve, por Zoti e thot, më së pari, kërkoni mbretërinë time dhe gjitha gjërat e tjera do t'ju jap shtesë. Kështu që çdo ditë Perëndi na bëj që ne të kërkojmë mbretërinë tënde. Edhe gjitha gjërat e tjera Zoti ti na i ke dhënë dhe do t'na jap shtesë. Ty të qof lavdia dhe nderi, edhe faleminderit Perëndi, faleminderit që ti na ruan me shëndet të plot Zot. Faleminderit, kjo është një dhuratë e përsosur. Faleminderit o Perëndi, të gjithë ata që kanë nevojë për shërim, çlirim, shëndet i jepja Perëndi. Gjithë ata që kanë nevojë Zot, të lutem thyjeja krenarin Zot edhe për ulje në ty Perëndi. Të gjithë ata që kanë unin peshë të fortë Zot, ndryshoje krye fjale në këtë fjali me unë, me Zoti. Zoti është besnik, Zoti është i mirë, Zoti t'i qof lavdia, Zoti t'i qof nderit. Ty të qof lavdia dhe nderit për jetë të jetëve. Me siguri, pasuri dhe mirësi, do të më shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetësime. Edhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Të bekuar, na apret një ditë e bekuar, edhe plot dhe për plot me hirë, favor, mirësinë e Perëndis. Kështu që, çdo ditë i mjafton pikëllimi vet. Bauni fort tek Perëndia, Perëndia e di të nesmen, edhe faleminderit Zotit që ai e di fundin akoma pa filluar fillimin. Mua, ju dua shumë edhe ju përqafoj. Zotit ju bekoj shumë. Edhe mos harroni, Zoti ju do më shumë nga çdo gjë. Bekime. Love.